Ilirmeta doli sërish për paramedjave për të dërguar disa mesazhe. Fillimisht ai u ndal tek incidenti në Fier, ku i kërkoi Kedi Mehmetat që t'i largonin banderolet e LSI-s, pasi e gjithë situata e krijuar nga kryetari i bashkisë së Fierit ka vetëm një qëllim: të krijohet ideja sikur LSI-a me porosit presidentit. Me porosit presidentit, se ju çdo gjë bën me porosit presidentit. Prish mitingun e Partisë Socialiste. Dhe një diplomat i korruptuar të shkruaj që pati gjëra këtej, por pati dhe probleme këtej nga krau tjetër. Por kur pyet se cilët janë këta ndërkombëtar të korruptuar, kreu i shtetit refuzoi të komentonte, duke u ndalur vetëm tek respekti që ka për ta. Ndërkombëtarët janë shumë të respektuar, zgjedhjet do t'i mbrojnë shqiptarët. Zgjedhjet kanë vetëm një rrezik, ky rrezik e ka emrin Edi Rama, një kuisling që kur diset jashtë Shqipërisë. Ilir Meta më pas kishte edhe një apel për të gjithë qytetarët e Fierit. U bëni thirrje të gjithë grave, e gjithë burrave të Fierit, e të Mallakastrës, t'i mprejnë sfurqet, kosoret, sopatat, çka kanë, se kanë ato, se janë mi të pune, e t'i kenë gati për ditën e diel, e po preki vote e vetme, si që bën gratë trimet Libovshës në 94, ashtu do të bëj gjithë Fieri dhe gjithë Shqipëria me nkrye presidentin. E pas ulmeve, Meta foli nga pozita e ligjvënësit e jo presidentit, kur përmendi personat e inkriminuar në administratë. Pas njeri që do të përfshihet në krim zgjedhor, nuk do të ketë më vend në administratë publike të Republikës Shqipërisë. Mas 25 prillit, do ketë ligj të posaçëm. Po si ligjvënës, Meta foli edhe për reformën në drejtësi. Do FL do filloj punën me ritëm të papar 26 prill, t'jeni të sigur. Asnjë ligj i reformës drejtësi nuk do të preket, që t'japim i lajt mirë Edi Ramës, se e kameraka i reformën dhe. Asnjë ligj. Do të punohet me ligjet që ka bërë Edi Rama. E në fundur i përsëriti gatishmërinë e tij për të dorëzuar mandatin e presidentit. Nëse Edi Rama merr 71 mandate në mënyrë demokratike, do t'ja jap edhe mandatin e presidentit. Ti marrit gjitha, pa asnjë problem. Nëse ky është vullneti i popullit shqiptar. Ama u prek një vot, Edi Rama nuk do të gjej vrim ku të futet.